Përshëndetje, mirë se shihemi sërish në takimin e përjavshëm në emisionin Çdo të thotë. Do të dalemi sot në një term mjaft të dëgjuar dhe mjaft të rëndësishëm në fen islame. Do të dalemi tek Teuhidi. Çfarë kuptim ka kjo fjalë, çfarë rëndësie ka në fen islame dhe cilat janë dobit e kësaj fjale. Gjitha këto do të na i shpjegojë si gjithmonë Hoxha i nderuar Ahmed Kalaja. Orës, selam aleikum, mirë se vini. Aleikum selam, rahmetullah, mirë se gjetëm. Është një temë që ose le të themi është një term që kudo e has, do të thonë edhe në librat e fesë islame, në librin e shenjtë, në Kur'an, has në traditën e profetit Muhammed alayhiselam, paqja të bekimet e Zotit qofshin mbi të. Normalisht ne në Islam themi që baza dhe themeli i kësaj feje fillon pikërisht me teuhidin. Ashtu siç një ndërtesë kur ndërtohet ka nevojë për një pllak, le të themi betoni të mirë, e cila e mban këtë ndërtesë sado e madhe dhe sado e bëshme dhe e ka bashme të jetë kjo ndërtesë, ka nevojë për një pllak shumë të mirë, e cila platformë mbi të cilën ngrihet kjo ndërtesë, edhe Islami, do të thonë, ka një platformë. Platforma e Islamit është pikërisht teuhidi ose njësimi apo njëshmëria e Zotit. Pra nëse e përkthejmë me një fjalë ose teuhid përkthehet njëshmëria ose njësimi i Zotit. Si më thënë, besimi se Zoti është një dhe i vetëm në veprat e ti, në meritën e ti dhe në emrat dhe në atributet e ti. Pra, le të themi në kuptimin etiminologjik, nën kupton të bërit të një gjëje një, si më thënë gjuhën shqipe, njëhësoj, njëhëson, njëhësues. Pra, një njëri i cili njëhëson diçka, a i quat njëhësues, quat muahid, që vjen nga fjalët të uhid. Në kuptimin, le të themi terminologjik, nën kupton njësimin e Zotit, pra besimin se Zoti është një dhe i vetëm në veprat e ti, besimi se Zoti është një dhe i vetëm në veprat e robëve të ti, pra në atë që bëjnë njerëzit, Zoti duhet të jetë i vetmi që i dedikohen këto vepra, dhe njësimi i Zotit në emrat dhe në atributet e ti, pra Zoti është një dhe i vetëm në emrat që ka dhe një dhe i vetëm në atributët dhe cilësitë që ai ka. Në momentin që kuptohet në këtë mënyrë fjala teuhid, do të thotë se ti quhesh muahid ose quhesh njësues i Zotit. Pra, le të themi ke kaluar klasën e parë, ke kaluar shkallën e parë ose ke hedhur themelin e parë për të merituar titullin ose emrin musliman apo besimtar, sepse nuk ka kuptim dhe nuk ka sens, domethënë që njeriu të jetojë në jetën e kësaj bote pa e njohur Zotin një të vetëm. Për këtë arsye njëri prej dietarëve thoshte kun wahidan li wahidin fi wahidin. Për kufizimi i një muslimani është ti jesh një për një, pra për Zotin në një në Islam. Kur flasim për njësimin e Zotit ose njëshmërinë e Zotit në veprat e tij, nën kupton ai është një dhe i vetëm në radh parë si Zot dhe krijues i gjithçka dhe menaxher i këtij universi. Normalisht ne për shembull kur flasim për një shoqat apo për një institucion apo për një fondacion, kur flasim për një shtet, nën kuptojmë, si më thënë, një organ drejtues të tijin. Bota dhe universi faktikisht funksionon si një shtet, funksionon si një fondacion, edhe normalisht ka një drejtues, pra nuk mund të funksionoj, nuk mund të ketë jetë gjatësi një fondacion, nuk mund të ketë jetë gjatësi një shtet, nëse nuk ka një drejtim të mirë, një udhëheqje të mirë. Kjo botë, ne jemi dëshmitarë të faktit se është me mira, me qindra mira, me miliona vjeçare, ne nuk e dimë se sa është me të vërtetë, si më thënë, mosha e universit në cilë ne jetojmë. Ndërkohë që çdo gjë po zhvillohet në formën më perfekte dhe më të mirë, do të thotë se edhe drejtimi i saj është perfekt. Edhe është shumë i mirë. Pra, drejtuesi dhe krijuesi është nuk mund të jetë pa drejtues. Gjithë kjo, le të themi, gjithë kjo ndërmarrje e madhe është e pamundur të jetë kaq perfekte dhe funksionojë kaq mirë gjatë gjithë këtyre kohërave, që nga momenti i parë i krijimit sa i deri më sot pa e pasur një drejtori të mirë, një drejtor të mirë, një udhëheqës të mirë. Zakonisht udhëheqësit kanë ndihmësa dhe kanë, po themi, ja delegojnë. Zoti është krijues dhe ne e njësojmë atë, pra ai nuk ka nevojë për ndihmësa apo për departamentin, se mund të themi, kështu për ta menaxhuar të gjithë këtë. Absolutisht. Normalisht ai nuk ka nevojë dhe normalisht çdo gjë është e menaxhuar prej tij, një dhe i vetëm pa shok. Mirë, po ai, si më thënë, ka lënë në kohë caktuar ka lënë drejtor sektorësh, le të themi. Edhe këto drejtor sektorësh janë profetët e Zotit, cilët vinë
në popull apo në popull të ndryshëm dhe ju mëson njerëzve rrugën që i çon ata tek Zoti i gjithësisë. Mirpo menaxheri kryesor ose drejtuesi kryesor është Zoti. Pra, e para besojmë se kjo botë nuk është rastësi, nuk është produkti naivitetit, nuk është produkti të bërit vetvetiu, as nuk ka ardhur nga hiçi, po ka një Zot i cili e ka krijuar dhe i cili vazhdon të krijojnë të mrekullitë e tij dhe vazhdon ta menaxhoj, siç e thatë edhe ju, një dhe i vetëm. Në momentin që besojmë se ky është Zoti, krijuesi i gjithçkaje, normalisht ne besojmë se çdo gjë që ndodh në këtë botë është produkt i vetëm i tij. Pra ai është ai cili ka ndorë jetën, ai cili ka ndorë vdekjen, ai cili ka ndorë furnizimin, ai cili ka ndorë mbarësinë, bekimin, po edhe fatkeqësitë, gjithë janë të shkruara dhe janë në dorën e tij. Pastaj vim tek pjesa njëshmëria apo njësimi i Zotit, njëshmëria e Zotit në veprat e njerëzve, që do të thotë njerëzit duhet të kenë si synim kryesor adhurimin e Zotit në gjërat që bëjnë. Çdo gjë duhet t'ia kushtojnë Zotit, sepse përderisa ai është, siç e tham, domthon ai i udhëheqësi kryesor i kësaj bote dhe krijuesi i gjithçkaje, ai është meritori. Për këtë arsye besimtarët, domthon kur falin, i falin Zotit, kur agjërojnë për Zotin, kur japin zekatin, e japin për hir të Zotit, kur e bëjnë haxhin, e bëjnë për Zotin, çdo lloj adhurimi që e bëjnë, ja kushtojnë Allahut. Për këtë arsye dhe në Islam domthon shumë e rënd dhe shumë e pafalshme që njeriu të bëjë diçka po jo për Zotin, por për dikë tjetër. Kjo automatikisht e nxjerr njeriu në ortakërinë ndaj Zotit ose në paganizëm ose në idhujtari ose në shirk, siç përdoret edhe në termat islam. Pra, njësimi i Zotit në ekzistencën e tij, në veprat dhe në punët e tij dhe njësimi i Zotit në veprat dhe në punët tona. Pra, ne nuk duhet të kemi synim tjetër dhe qëllim tjetër në atë që bëjmë vetëm se Zotin dhe kënaqësinë e Zotit. Pastaj vjen pjesa e tretë që është njëshmëria apo njësimi i Zotit në atributet e tij. Pra, Zoti i Madh ka ato atribute që ai na ka treguar për këto atribute në Kur'an apo na ka treguar për këto atribute apo emra profetit i tij alayhis salam. Dhe normalisht, domethënë, është një dhe i vetëm, pra nuk mund të ketë gjë që i ngjason fuqisë së Zotit, pushtetit të Zotit, vullnetit të Zotit, dëshirës së Zotit, shikimit të Zotit, dëgjimit të Zotit, diturisë së Zotit, urtësitë të Zotit. Çdo kush që zotëron diçka prej fuqisë, prej pushtetit, prej mençurisë, prej diturisë, është shumë pak nga ajo që Zoti i Madh i ka dhënë atij dhe nuk është se ka arritur kush në jetën e kësaj bote maksimumin apo të jetë absolut në ndonjë atribut apo edhe nëse arrin njeriu le të themi maksimumin e një atributi të caktuar, ai nuk mund të krahasohet me atributet e Zotit, sepse domethënë ai është Zot me vetë potencial njerëzor, çfarëdo që të arrijë. Fare mbetet shumë i kufizuar dhe nuk mund të krahasohet sepse ai është Zot dhe ky është i krijuar nga Zoti, dhe sado që të mundohet krijesa e Zotit domethënë të arrijë diçka, ai mbetet prapë shumë i kufizuar. Ne, domethënë, nëse do të shohim tokën në këtë univers, nuk e dallon dot nëse do të marrim një panoramë të më të gjerë dhe më të shtrirë në universin. E jo më tani njeriu i cili është pjesë përbërëse e kësaj toke, i cili është asgjë përballë këtij universi në raport me universin, po me Zotin e universit, me krijuesin e gjithçka, domethënë njeriu është shumë i vogël dhe shumë i dobët. Atëherë, besimtari musliman quhet njësues i Zotit, atëherë kur e njëson Zotin në ekzistencën e tij, në veprat e tij, në atë që meriton ai prej veprave të robëve të tij, pra prej veprave të njerëzve, dhe kur ai njëson Zotin në emrat dhe në atributet e tij. Edhe nëse ndodh për shembull që mund të ketë ngjashmëri emrash, për shembull, ne shikojmë, po edhe Zoti shikon, por se ne gjithë dimë se s'ka lidhje shikimi i njeriu me shikimin e Zotit, sepse shikimi i njeriu është shumë i kufizuar, shumë e shikimi njerëzor, shumë i kufizuar, le të themi. Kështu që edhe nëse ka ngjashmëri, le të themi, për shembull, themi filani është i fortë, s'ka lidhje kjo me fuqinë dhe forcën e të madhe të Zotit. X njeriu, për shembull, le të themi shumë i zgjuar, shumë i urt, po s'ka lidhje dhe nuk krahasohet me urtësinë apo me dijen e të madhe të Zotit. Kështu që në momentin që besimtari këtë koncept e ka të qartë, Zoti është një dhe i vetëm në ekzistencën e tij, s'ka zot tjetër veç tij, në veprat e tij, në meritën e veprave të njerëzve dhe një dhe i vetëm në emrat dhe në atributet e tij, atëherë këtu besimtari ka filluar të orientohet tek e duhura dhe tek e vërtetë. Mbas kësaj fillon gjithçka. Pra, si më thënë, kjo është ajo
baza kryesore e informacionit, nga këtu pastaj fillojnë edhe ndarjet, fillojnë edhe shtrirjet më të gjëra. Pra ky është kuptimi i fjalës teuhid, që nuk kupton njëshmërinë në gjuhën, le të themi në gjuhën në të, si term etimologjik, dhe nuk kupton njëshmërinë e Zotit, njësimin e tij, në veprat e tij, në veprat e njerëzve dhe në emrat dhe në atributet e tij në kuptimin në kuptimin terminologjik. Ndërkohë është duket sikur kjo fjalë, ky term është baza e Islamit dhe gjendet kudo, edhe natyrshëm pyeta vjen që dhe nuk kuptohet se duhet të jetë edhe tek shtyllat e Islamit. Si demonstrohet teuhidi pastaj tek adhurimet kryesore, si demonstrohet në namazin që ne falim, në agjërimin, në zakatin, në haxhin, pra në adhurimet bazë, si demonstrohet dhe si reflektohet, se duket sikur qëllimi këtyre adhurimeve janë pikërisht për teuhidin. Absolutisht, gjithë qëllimi është për shembull le të marrim shtyllat e Islamit, shahadeti. Shahadeti ka brenda tauhidin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar me të drejtë Zot të vërtet përveç Allahut, Zoti i vetëm i vërtet. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi është i dërguari i Allahut. Pra pjesa e parë është tauhidi i pastër, pra Zoti është një i vetëm dhe ai meriton të adhurohet sepse është i vetëm i vërtet. Fjalia e parë, fjalia e dytë, Muhamedi është i dërguari i tij. Pra Muhamedi nuk ka atribute, as në krijim, as në ekzistencë, as në atë që duhet bëjnë njerëzit. Për këtë arsye ne s'bëjmë asnjë gjë pse do të kënaqim Muhamedit. Pra nuk ka shenjë të ri Muhamedit, nëse e themi. Bëjmë salavate. Salavati që bëjmë ne për profetin alayhi salatu selam është një formë adhurime për Zotin. O Allah, bekoje profetin tënd. Pra i lutemi Zotit që atë lëshoj bekimin e tij mbi profetin. Ne këtë nuk e bëjmë se të marrim bekimin e profetit alayhis salam. Ne e bëjmë për të marrë bekimin e Zotit, sepse kush lutet një herë për profetin që Zoti ta bekojë atë, Allahu 10 fish do t'ia kthejë besimtarit në momentin që ne themi një herë për profetin alayhis salam. Le të shohim namazin. Ne dim shumë mirë që namazi fillon me tekbirin fillestar Allahu Ekber. Pra, qysh në fillim ti tregon se ke të bësh me Zotin, thu formulën e lidhjes me Zotin që është Allahu është më i madhi. Gjithë këto janë shprehje të teuhidit, janë shprehje të njëshmërisë së Zotit. Kur bim në ruku, e njëjta gjë. Çfarë themi kur jemi në ruku? Subhan rabbil azim, i dëlirsuar është Allahu, ai është më i madhëruari. Prap me Zotin raportin. Kur jemi në këmbë, lutja që bëjmë fillim të namazit, të gjitha është lavdrim dhe madhërim për Allahun. Leximi i Fatihas, lavdrim, madhërim dhe lutje për Allahun. Leximi i Kuranit, fjala e Zotit. Kur shkojmë sejdë, prapë me tekbir dhe bijem sejdë, çfarë themi kur bijem sejdë? Subhan rabbil ala, i dëlirsuar ose i lavdëruar është Allahu më i lartë i të lartësuarve. Vazhdojmë pastaj me namazin derisa vim tek tejati. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammeden abduhu. Sërish flasim për tauhidin. Derisa vim pastaj në mbylljen e namazit, bëjmë ato lutje, duat që janë, domethënë, pastaj vim në mbylljen e namazit. Kur e mbyllim namazin, çfarë themi? Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Selam është emër i Zotit. Allahu, mëshira dhe bekimet e tij qofshin mbi ju. Allahu, mëshira dhe bekimet e tij qofshin mbi ju. Prapë e mbyllim me Allahun, e nisim me emrin Allahut, Allah, dhe e mbyllim me emrin Allahut Es-Selam. Qartë. Vim për shembull tek adhurimi i agjërimit. Normalisht Zoti kur flet për agjërimin Kur'an thot, o ju që keni besuar, ju është bërë obligim agjërimi, siç është bërë obligim për popujt përpara, në mënyrë që të arrini devotshmërinë. Si nis agjërimi? Agjërimi nis me ezanin e sabahut. Pra në momentin që muezini thot Allahu Ekber, besimtari është i obliguar që të lejë ushqimin. Ktu fillon agjërimi me teuhid. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Shhadu an la ilaha illallah. Momentin që fillon muezini, do të thonë ne ndërpresim ushqimin dhe merremi me përsëritjet e fjalës muezinit sepse këtu fillon për ne si musliman koha e agjërimit. Le të shkojmë deri në fund të agjërimit. Si nis agjërimi? Nis agjërimi me tekbir. Momentin që muezini thret ezanin e akşamit thotë Allahu Akbar, Allahu Akbar, ne bëjmë duan dhe e çelim. Çeli iftarit. Thotë se ka hyrë koha e iftarit dhe ka mbaruar agjërimi. Pra nis me Allahu Ekber agjërimi dhe mbyllet sërish me Allahu Ekber. Nis me ezan, që është Allahu Ekber, la ilaha illallah Muhammed Rasulullah etj etj dhe mbyllet dhe çelët iftari me ezan, pra me tauhid nga të dyja krahët ose nga të dyja pjesët. Vim tek adhurimi i zekatit. Besimtari kur jep zekatin, cila është arsyeja pse besimtari jep zekatin? Thot Zoti Kur'an inna manutaimukum liwajhillah, e bën për hir të Zotit. Për këtë arsye besimtari që jep zekatin,
asnjëherë nuk ndodh domthonjë që nëpërmjet zekatit përfitoj diçka. Prej kushteve kryesore të zekatit kush është njeriu që jep zekatin nuk duhet përfitoj nga zekati i tij. Domthonjë absolutisht duhet të jetë shumë e pastër për Allahun, sepse nëse njeriu e jep zekatin, po nuk e jep për hir të Zotit, zekati i tij është i pavlefshëm. Zekati i tij nuk quhet. Nëse njeriu jep zekatin, po le të themi e përmend këtë zekat ose ja përmend varfrit ose don ta shfrytëzojë varfrin nëpërmjet këtij zekati. Ky zekat atij nuk i pranohet. Pse? Separimi i zekatit kush është? Ju a japim për hir të Zotit, nuk duam për jush as falënderim, nuk duam për jush as shpërblim. Ky është kushti i zekatit. As falënderim për njerëzve nuk duam, as shpërblim për njerëzve nuk duam. Pra zekati është një adhurim që ka të bëjë direkt me Zotin e gjithësisë. Pse? Se njeriu kur jep zekat faktikisht ja ka dhënë hua Zotit dhe Zoti e ka rezervuar për t'ia kompensuar ditën e Kiametit. Vim tek haxhi. Normalisht që normat e teuhidit janë më së shumti të shfaqura në haxh, sepse çysh në momentin e parë që nis haxhi, themi lebejk Allahumma lebejk, lebejke la sherike leke lebejk, innal hamda wa ni'mata lak la sherike lak. Pra qysh në momentin e parë që ne themi atë formulën hyrëse në haxh, themi të përgjigjem ty o Zoti im, të përgjigjem se ti je një i vetëm dhe nuk ke ortak. Padyshim se gjitha lavdët, gjitha pushtetet, gjitha mirësitë dhe begatit janë prej teje dhe vijnë prej teje, ti je një i vetëm dhe nuk ke ortak. Pra për këtë arsye thot Xhabi radiallahu ta'ala anhu, thot halla rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahrama rasulullah sallallahu alaihi wasallam bit tauhid halla fal arabisht halla rasulullah sallallahu alaihi wasallam bit tauhid, nisi haxhin profeti me tauhid. Pra kur themin lebejk Allah, faktikisht po ta përkthesh lebejk Allah është një formë e tauhidit, formë që tregon se Zoti është një dhe i vetëm, çdo gjë është prej tij dhe s'ka ortak, nuk ka rival i madh i Zot. Le të shkojmë për shembull tek tawafi. Si nis tawafi? Ne kur e nisim tawafin themi bismillah Allahu Akbar. Me emrin e Allahut, Allahu është më i madh. Kështu që muslimani kur bën tawaf rreth Kabës nuk adhurojnë Kabën, pa adhurojnë Zotin i cili i ka obliguar muslimanët si një formë adhurimi kashi Zotit, jo kashi si Kabës. Sepse kjo Kabe sot ka këtë mur dhe këto gure, po mund të ndrohen me gura të tjerë dhe me mur tjetër. Pra nuk ka shetëri në vetvete guri apo ajo copa e zezë e Kabës. Shetëria është tek adhurimi i Zotit. Pra Zoti ka kërkuar prej nesh që të rrotullohemi rreth Kabës 7 herë. Vim tek mbyllja. Kur mbyllet tawafi, besimtari thot Allahu Akbar. Allah është më i madhi dhe më kaq e mbyll. Le të shkojmë për shembull tek sa'i mes Safas dhe Mervës. Në momentin e parë që besimtari i bën mbi Safa, çfarë thot? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa al-hamdu ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu anjaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda. Gjithë kjo formulë faktikisht kjo bëhet 3 herë dhe mbas herës 3 bën njeriu dua për çfarë të doja ai. E gjithë kjo formulë, po ta përkthesh, është madhërim i Zotit, njësim i Zotit dhe lavdrim i të madhit Zot. Pra, i çfarë askush nuk ka asgjë, as Muhamedi, as njerëzit, as kush tjetër. Kur shkon mbi kodrën e Mervas, e njëta gjë. Kur e mbyll, të fundit fare thotë të njëjtën formulë 3 herë. Le të shkojmë për shembull në Arafat. Thot profeti sallallahu alajhi wasallam, "Khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa wa khairu ma qultu ana wa nabiyyun min qabli, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa lahu al-hamdu kulli shay'in qadir." Lutja më e mirë që bën njeriu është lutja që bën ditën e Arafatit, dhe lutja më e mirë që kam bërë unë dhe profetët përpara mi është la ilaha illallah wahdahu la sharika le. Nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahut. Ai është një dhe i vetëm, nuk ka ortak. Lahul mulku wal hamd, atij i takon pushteti, atij i takon lëvdata absolute. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, dhe ai për gjithçka është i gjithpushtetshëm. Do të thonë Arafati pasa një formulë speciale. Formula speciale Arafati që ka një shmëria të madhe të Zot. Le të vim për shembull kur shkojmë të gjuajmë gurët. Çfarë thon besimtarët kur gjuajnë gurët? Allahu Akbar. Allahu është më i madh. Çfarë thon besimtarët kur thërin kurbanin? Allahu Akbar. Pra duke se në çdo lutje, në çdo adhurim ne demonstrojmë vazhdimisht tauhidin. Inna tawafu bil bayti wa sa'yu bayna safa wal marwa wa ramyu al jamarati li iqamati dhikra. Të gjitha
le të themi adhurimet e haxhit, thot profeti Islam ose gjitha ritet e haxhit janë bërë për arsyen e vetme që njerëzit të madhërojnë dhe lartësojnë Allahun xhela xhelaluhu. Kështu që nuk ka, për shembull, njerëz që thonë po pse muslimanët reposin atë gurin e zi ose atë gurin, besojnë se ai guri kjo është paganizëm, absolutisht. Muslimanët asnjëri prej tyre nuk beson se guri ka veti hynore apo guri ka diçka që ta bën jetën mbar apo të largon të kthi, absolutisht. Ne thjesht e bëjmë se kjo është një form adhurimi për Zotin. I thash njërit njëri që po flisja me të, i thash kur ti thuash që puthja e gurit do të thotë adhurim për gurin, është njësoj si kur thuash muslimanët adhurojnë ushqimin. Po pse? Sepse kur vjen Ramazani ata nuk hajnë dhe nuk pinë. S'ka të lidhë të bëj me adhurimin e ushqimit. Ose muslimanët për shkak adhurojnë diellin dhe hënën. Po pse? Kur është koha e eklipsit, ato bëjnë një namaz special që quhet namazi i eklipsit. Por zotëri s'ka lidhje fare namazi i eklipsit me adhurimin e diellit dhe të hënës. As mos ngrënia e ushqimit me adhurimin e ushqimit. Edhe puthja e gurit zi, aty gurit në qafë, le të themi, nuk ka të bëjë fare me adhurimin e tij apo me madhërimin e tij, është formë adhurimi dhe njësimi për Zotin. Po është e bëjmë shkurtë shumë të shkurtë dhe rikthehemi sërish në pjesën e dytë. Dërmi që jemi pas pak pjesën e dytë. Në këtë pjesë dytë po flasim për teuhidin, këtë koncept madhështor bazik në fenë islame. Hoç, ju treguat se shtyllat e islamit e reflektojnë vazhdimisht teuhidin. Po ndërkohë kemi dhe ato bazat e imanit, nëse më thejmë, ato gjërat që besimtari i ka bazë të besimit ti. Si reflektohet teuhidit tek imani ti dhe tek kushtet e imanit? Të shtyllat ose kushtet e imanit. Faktikisht çdo gjë në jetë kthehet tek teuhidi. Edhe kur lexojmë Kur'an është një formë njësimi për Zotin. Po edhe hadithet e profetit përderisa është i dërguar i Zotit, edhe ato janë njësim për Zotin. Edhe kur flem gjumë besoj çdo gjë reflektojmë teuhidin. Absolutisht, sepse jeni ushtruar Zotit dhe veprës ti, sepse gjumi është i krijuar nga Zoti. Faktikisht tek kushtet e besimit ne kur themi për shembull entu'minu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa vjetre ajo le të themi h-ja në fund ajo h-ja do thot e ti pra besimin në Allahun është kushtet e besimit besimin në Allah këtë pjesë kemi ezauruar besimin në malaikët e ti melajket e ti, pra melajket e Zotit, melajket pavarësisht se kanë veti, pavarësisht se kanë janë një krim shumë i veçantë, por në fund fare janë të tijat, pra janë të Allahut. Pra nëse ne dëgjojmë që melajket Zoti i ka sjellë në tokë për të bërë mrekulli, kujdesen për njerëzit, kujdesen për botën, kujdesen për universin, në fund fare janë të tijat. Pra nuk janë autonome që të funksionojnë jashtë vullnetit të Zotit. Absolutisht. Janë në mbikëqyrjen e Allahut. Vim tek profetët. Besimin në profetet e ti. Profetet me mrekullit që kanë ardhur me mirësit, dikush kishte shkopin që i kthehej ngjarë për dikush i binte detit me shkop dhe hapi detit, dikush shëronte me prekje, dikush i çaje hëna. Faktikisht këto profet janë të Allahut dhe këto mrekullit që kanë ndodhur kanë qenë prej Allahut, nuk kanë qenë atribute apo virtyte të profetve, kanë qenë prej Zotit. Ua kutubihi, librat e ardhur prej Zotit, pra këto libra që ne i besojmë, Teurati, Zeburi, Ungjilli dhe Kurani, janë të ardhur prej Zotit, nuk janë produkt i profetëve të Zotit. Vim tek, ua entu'mine bil kaderi, khajrihi, ua sherrihi, min Allahi ta'ala, të besosh të caktimin, se e mira dhe e keqja është prej Allahut. Pra çdo gjë që ndodh është e shkruar prej Zotit dhe pavarësisht rrethanave, pavarësisht shkaqeve në fund fare do të realizohet ajo që ai i lartë ka shkruar dhe nuk mund të luajmë dot nga ajo që ai e ka shkruar. Wa antumina wa bil yawmil akhir, do të besosh në botën tjetër. Ç'është besimi në botën tjetër? Besosh se një ditë këtë Zot që e ke besuar pa e parë do të takosh dhe do të flasësh me të dhe do të japësh llogari përpara tij. Pra çdo gjë kthehet tek teuhidi, si tek shtyllat e Islamit, po edhe tek kushtet e besimit. Pra çdo gjë i kthehet Zotit dhe çdo gjë i referohet të madhit Zot. Ndërkohë teuhidi është i qartë tek adhurimet dhe tek ato se çka besimtari beson, po edhe tek ato se çka ai po themi demonstron dhe shqipton vazhdimisht. Po në përditshmërinë e tij, në jetën e tij, në psikologjinë e tij, në po themi në gjendjen emocionale të tij, si reflekton teuhidi, si ndërvepron ai me botën dhe me krijimin e Zotit. Unë mendoj dhe besoj se një njeri i cili e ka këtë besim tek le të themi drejtuesi i madh i universit, tek krijuesi i gjithçkaje,
tek origjina e krijimit, tek ai që ndorë në ti është gjithçka, tek ai që është le të themi shenja dhe simboli i të mirës, i energjisë pozitive, i frymëzimit për të mirë, i dritës dhe i ndriçimit, është ndryshe kur njëri ka këtë lloj besimi në një tjetër i cili akoma nuk e ka gjetur apo tenton ta gjetë tek krijesat apo tek njerëzit apo tek pushteti apo tek fama. Unë mendoj se janë dy jetë të ndryshme. Pra, tek pjesa shpirtërore, tek pjesa psikologjike, njëri i cili gjërat i lidh me atë që është i jashtë kësaj bote, me atë që është menaxhues i gjithçkaje, është shumë më ndryshe me njëri i cili çdo gjë do ta analizojë vetë dhe çdo gjë do ta kërkojë brenda lëndores ose brenda fizikes, brenda të prekshmes. Për këtë arsye gjë një besimtar në mënyrë se si gëzohet dhe hidhrohet është shumë më ndryshe se si gëzohet dhe hidhrohet një jo besimtar. Flas në konceptin, le të themi, psikologjik të përjetimit të gjërave, si për mirë edhe për keq. Pastaj edhe pjesa sociale. Pra, një besimtar, domethënë, pse është kaq shumë respektuos ndaj prindërve? Sepse e din se Zoti mbas vetes tij ka përmend prindërit. Pra, edhe nëse ndoshta nuk i shijon fjala e prindërve, edhe ndoshta shijet e tyre nuk i përshtaten, të gjitha këto besimtarë shumëzon me zero, sepse e din që të fitoj kënaqësinë e prindit do të thotë ka fituar kënaqësinë e Allahut. Ndërkohë që ne gjejmë për shembull padia më çuditshme në univers, atë është padia një fëmijë amerikan i cili ka paditur dy prindrit e tij. Pse? Padia thotë sepse ata e sollën jetë pa dëshirën e tij. Pa e marr leje, pa e pyetur. Pa e marr leje, pa e pyetur, pa kanë shkelur drejtat e njeriu. Ndërkohë që në Islam kjo nuk mendohet, sepse në Islam mbas Zotit vjen më një herë prindi. Ishin këta prindër që ty të sollën jetë dhe mas Zotit janë pikërisht këta dhe kënaqësia e tyre është ajo që e kënaqë të madhin Zot, sepse Allahu deshi që jeta në tokë të zhvillohet nëpërmjet pikërisht martesës, nëpërmjet familjes. Le të themi për shembull pse një besimtar në jetën e tij sociale nuk bën keq, sepse ai beson se po të bëj keq e ka punën me Zotin direkt. Dhe po t'i bësh keq krijesave, do të thotë se ti ke hidhuruar Zotin. Çdo gjë lidhet me Zotin. Pse duhet të jemi të mirë me ambientin? Sepse profeti Alayhis salam na ka mësuar një gjë të tillë, dhe ne kur e bëjmë një gjë të tillë, do të thotë se kënaqim Zotin, sepse po ndjekim porosinë e kujt? Porosinë e profetit Alayhis salam. Kështu që edhe një jetë besimtari çdo gjë e përkthen në teuhid ose e përkthen në kënaqësi të Zotit, dhe në momentin që e përkthen në kënaqësi të Zotit, e gjen gjithmonë tek pjesa pozitive, e gjen gjithmonë tek pjesa, si më thën, aktive për mirë, vullnetare për mirë, shërbyese të mirë, sepse ai çdo gjë e përkthen, po bëre mirë, ta shpërblen Zoti në 10 fytyrë. Në shtrimin ndaj Zotit hoç, e bën njeriu i kultivon një natyrë në shtrimin ndaj gjithçka e pastaj e bën një natyrë në shtruse në përgjithësi, apo e kundërta, në shtrimin ndaj Zotit e pavarëson po kundrazi, do të thonë një shmëria e Zotit të bën të pavarur nga gjithçka, sepse ti ke punë vetëm me një. Dhe mundosh me atë ti kesh raportet në rregull, për atë ti je i varur, tek ai ti je i lidhur për gjithçka. Dhe kjo ty t'jep pavarësinë nga gjithçka. Do të thonë ti nuk ka gjë që mund të të marrë në kontroll, nuk ka gjë që të mund të të zotërojë, nuk ka gjë që mund të të nënshtrojë, sepse ti je ke lidhur gjithçka me atë që është mbi gjithçka. Me Zotin gjithësisë. Kështu që çdo gjë tjetër që është poshtë Zotit, le të themi kështu, nuk mund të të marrin në kontroll apo nuk mund të nuk mund të nënshtrojë. Pra, le të themi, njohuria ndaj Zotit e bën njeriu, si më thon Zot vetes, e bën njeriu, si më thon, të pavarur nga gjithçka, përveç se prej njërit që është Zoti i gjithësisë. Ndërkohë, dhe në fund hoç, pasi dikush e arrin në një mënyrë teuhidin, pra arrin që ta njohësoj Zotin në gjithçka, ne tham. A ka diçka e cila e rrezikon pastaj, pra duhet të trajtojmë kujdes vazhdimisht sepse edhe mund ta humbim dhe mund të devijojmë në rrugën e teuhidit, apo është diçka që kur e arrin robi nuk e humbet më? Në përgjithësi kur njeriu e kupton teuhidin me të gjitha filozofitë që ka brenda teuhidi ose njohuria e Zotit, është shumë vështirë të dali prej saj, sepse është një informacion, si më thënë, që përthithet dhe mbetet. Mirë po, si më thënë, siguri nuk ka, sepse njeriu është i përballet vazhdimisht me ideologji nga më të ndryshmet, me filozofi nga më të ndryshmet, me problematika nga më të ndryshmet, të cilat mund të ngjallin dyshime. Mund të ngjallin dyshime, dhe në momentin që njeriu nuk ka diturinë e duhur, informacionin e duhur për t'u përgjigjur, mund edhe të defijoj, po edhe mund të devijoj. Për këtë arsye vazhdimisht duhet i lutemi Zotit, atë që është gjë e më e rëndësishme, që Zoti na mbajë të
qëndrueshëm dhe të paluhatur në këtë fe dhe në këtë besim, sepse ka ndodhur, rastet janë shumë sporadike, shumë të largëta, shumë të pakta, po ka ndodhur që një i cili edhe pse ka qenë në tauhid të pastër, pra me besim të pastër, me një shmëri korrekte ndaj të madhit Zot, ketë devijuar për shkak të dyshimeve, për shkak të dilemave, për shkak të le të themi ideologjive që i kanë ardhur dhe nuk ka ditur se si t'ia gjej përgjigjen Islam dhe ka lëvizur me to, ose siç mund të ndodhin momente të caktuar që mund të jenë edhe rrethana sociale. Arsyet dhe shkaqet që njëu devijoi nga teuhidi, siç mund të jetë për shembull dëshira për pushtet, siç mund të jetë për shembull dëshira për famë apo dëshira për të pasuruar, gjëra që mund ta bëjë njeriu që të bëjë deklarime të tilla apo vepra të tilla që edhe të dalin nga teuhidi. Pra, nuk është se, si më thën, e fitove statusin një herë dhe e ketë sigurt. Ky status fitohet, por edhe duhet mbajtur, duhet ruajtur. Pra, duhet lutem vazhdimisht. Gjëja kryesore që le të themi rrezikon më shumë këtë status është shirku, është idhujtaria. Edhe duhet të mbajmë një emision më vete për shirkun për ta shpjeguar pastaj çfarë është shirku. Pra duhet i lutemi Zotit vazhdimisht dhe vazhdimisht të, po themi, të shtojmë njohurit për teuhidin. Të shtojmë njohurit, të shtojmë njohurit. Për dikë duket sikur pasi mëson shahadetin, mendon që i ka marrë njohurit mjaftueshëm. Jo, absolutisht. Njeriu duhet vazhdimisht ta ushqejë veten e tij me dituri. Është një soi dituri është si puna e dritës. Kjo dritë, nëse nuk i gjejmë një burim që do të jetë burimi i saj, do të vinë një moment që kjo dritë do të shuhet. Nëse ne nuk i gjejmë një burim të mjaftueshëm energjie, kështu është edhe puna e teuhidit. Nëse ne nuk i gjejmë burim, dhe burimi i saj është adhurimi i Zotit, përkushtimi ndaj Zotit, lutja ndaj Zotit, largimi nga njerëzit cilët të largojnë nga rruga e Zotit, largimi nga gjunahet e mëdha, të gjitha këto ndikojnë në teuhid, sepse në fund fare njëri i cili ka teuhidin shumë të pastër, që është shumë afër Zotit, është shumë i kujdesshëm ndaj këtyre gjërave. Dhe çdo mëkat, çdo gjuna që bën njeriu nuk është gjë tjetër vetëm se treguesi i dobësisë së teuhidit të tij. Por Zoti shpëlbeft. Amin, Allahu Zoti shpëlbeft. Për miq, këto ishin edhe minutat e takimit sot, më folëm për teuhidin, për kuptimin e këtij termi dhe për reflektimin e tij në jetën e besimtarit, në besimin e tij. Ju takoshim, kalofshi sa mirë.